Përshëndetje të dashur nxënës. Shpresoj që të jeni mirë dhe jeni bërë gati për orën e matematikës. Sot bashkë me ju do të jemi në mësuesja Jehun. Në orën e matematikës sot do të mësojmë zbatimi, shumëzimit dhe pjesëtimit. Libri Matematika bazë faqe 21. Gjegjeza për ju sot është: shkop, magjik nuk jam, por bëj çudi. Kur më fryeni, bëj melodi. Nxënës të dashur, a e dini se cila është përgjigja për këtë gjegjez? Mendojmë pak. Është pikërisht fylli, ju lumt. Çka duhet të kesh afër vetës? Si që dim, gjatë realizimit të orës e matematikës, afër vetës duhet të kemi librin Matematika 3, fletorën, lapsin, gomën, si dhe dezinfektues. Zbatimi, shumëzimit dhe pjesëtimit. Vlerën e shprejes e bashkojmë me rezultatin. Kemi dëtyrën 5 herë 6 plus 27. Fillimisht, kryejmë veprimin e shumëzimit. 5 herë 6 bëjnë 30. 30 plus 27 bëjnë 57. Pra, e lidhim me vlerën që është paraqitur tek peshku me ngjyrë të gjelbërt. Vazhdojmë tutje. 7 herë 6, sa bëjnë të dashur nxënës? Bëjnë 42, ju lumt. 42 plus 13 bëjnë 55 dhe e lidhim me peshku ngjyrë portokalt. 9 herë 8, sa bëjnë? 72, ju lumt. 72 plus 27 bëjnë 99 dhe e lidhim me peshku ngjyrë të kaltër. 5 herë 7, sa bëjnë? 35. 35 plus 46 bëjnë 81. 4 herë 7 bëjnë 28. 28 plus 64 bëjnë 92. Vazhdojmë tutje. Tani kemi të bëjmë edhe me veprimin e pjesëtimit. 88 pjesëtu për 4, sa bëjnë? Mendojmë pak. 22, ju lumt. 22 minus 11, fitojmë rezultatin 11. 72 pjestu për 8, si që dim 72 është i pjestueshmi. Numri 8 është pjestuese, sa bëjnë? 9, shumë mirë. 9 minus 5, fitojmë rezultatin 4. 81 pjestu për 9, bëjnë? 9 plus 49 bëjnë 58. 39 pjestu për 3 bëjnë 13. 13 plus 30, rezultati është 43. 66 pjestu për 2 bëjnë 33. 33 minus 20, fitojmë rezultatin 13. Pra, dëtyrë për ne, të kjo dëtyrë ishte që tek vizat të kuqe të shkruajmë rezultatin si dhe të lidhi me shigjeta me numrat e paraqitur në peshqe. Vazhdojmë tutje të kushtrimi numër 2. Njësojmë. 6 herë 7, sa bëjnë të dashur nxënës? 42, ju lumt. 42 minus 12, sa bëjnë? 30, ju lumt. 30 pjestu për 10, 3. 3 herë 8, 24. 24 plus 32,
56. 56. Pjestu për 7. Sa bëjnë të dashur nxënës? Bëjnë 8. Ju lumt. 8. Herë 6. Bëjnë 48. 48 plus 16 bëjnë 64. 64 pjestu për 8, 8 dhe 8 herë 2, 16, ju lumt. Vazhdojmë tek detyra tjetër. 99 minus 57 bëjnë 42. 42 pjestu për 6, 7, 7 herë 9, 63. 63 pjestu për 7, sa bëjnë nxënës? 9, ju lumt. 9 herë 10, 90. 90 minus 72, 18, ju lumt. 18 pjestu për 3, 6, 6 plus 75, 81 dhe 81 herë 0. Sa bëjnë të dashur nxënës? 0, ju lumt. Pra, duhet të dim që çdo numër që shumëzohet me numrin 0, rezultati është përsëri 0. Vazhdojmë tek detyra e tretë me radhë. Njësojmë. 9 herë 8 plus 7. Fillimisht kryejmë veprimin e shumëzimit dhe shkruajmë tek viza me ngjyrë të kuqe. 9 herë 8 bëjnë 72. 72 plus 7 bëjnë 79. 3 herë 8 bëjnë 24. 24 plus 7, cilin rezultat fitojmë të dashur nxënës? 31. Ju lumt. 7 herë 8 56. 56 plus 5 61. 9 herë 6 54. 54 plus 5, 59, 7 herë 6, 42, 42 plus 9 nxënës sa bëjnë? 51, ju lumt. 4 herë 6, 24, 24 plus 8, 32. 8 herë 9, 72, 72 plus 3, 75, 5 herë 9, 45, 45 plus 7, 52, 6 herë 9, 54, 54 plus 8, 62, 6 herë 7, 42, 42 plus 7, sa bëjnë nxënës? 49, ju lumt. 4 herë 7, 28, 28 plus 6, 34. 9 herë 0, siç e cekëm më herët, çdo numër që shumëzohet me 0, rezultati është përsëri 0. Pra, 9 herë 0 bëjnë 0. 0 plus 8 bëjnë 8. Figurat e paraqitura në libër i ngjyrosim sipas dëshirës. Shpresoj që keni kaluar mirë gjatë orës së matematikës dhe detyrat ishin të kuptueshme për ju. Tani, duke zbatuar veprimin e shumëzimit dhe të pjesëtimit, ushtrimi numër 4 duhet plotësuar në libër.
Mësuesja ju përshëndet duke uruar shëndet dhe suksese. Miru takofshim.